Paret besoj që po, i kanë. Ë pyetje. Përse dështuan këta? Prej Kinfilmit, tradhtisë Kinfilmit apo aftësisë së oficerëve të sigurimit të shtetit? Se ky është debati. Dhe unë po pyes tani një profesioniste dhe jo një nga këta që o ka qenë ish oficeri i sigurimit ose ka një lidhje tjetër, se besoj ti e di që ky është një debat që s'ka përfund, do nuk përfundon. Dhe është normale mos përfundoj përderisa ende kërkohet. Kim Philby, nuk ka qenë vetëm Kim Philby, faktikisht ato kanë qenë katër, se vetëm Kim Philby është më i famshmi. Po, por ka qenë katër veta, katër katërshja e sigurim, e sigurimit, pardon, e shërbimit sekret, shërbimit sekret britanik. Mi-6. A, ashtu dhe. M5, M6, por këta nuk është se është vetëm në Shqipëri. Domethënë ka pasur ky back si e ka backroll operation i CIA-s dhe i britanikëve me kryesisht me njerëz nga vendet ku të desantoheshin. Po. Në kuadër të luftës së ftohtë është një operacion i menduar gjatë luftës së ftohtë për të angazhuar pra frontin anti-bolshevik. Dhe agjentura ruse, dhe shumë interesante dokumentet e agjenturës ruse që janë edhe në arkiv shtetit, sidomos korrespondenca me Mehmet Shehut në atë kohë, e jashtëzakonshme ku në një farë mënyre i raportonte Enver Hoxhës mbi shërbimin sekret bolshevik rus në Tiranë, po? Çdo gjë dihej. Domethënë, Zoja Papa. Çdo gjë, nuk e di nga Philby, Philby është më veçantë, katërshja e famshme. Domethënë, Zoja, Zoja Papa, sepse ky është një debat, ju jeni duke thënë që Kim Philby ishte ai për shkak informacionit. Jo vetëm, jo vetëm Kim Philby. Po, janë shumë pra, burime informative. Po, jo vetëm Kim Philby, se Kim Philby ai ndodhi. Po, Kim Philby është më i famshmi flas pra. Do janë shumë burime se janë edhe tre tjerët që Do të dhënat e shërbimit sekret ka prishur një punë të jashtëzakonshme. Po. KGB po, që bëri që të dështonin operacionet e CIA-s. Po patjetër. Dhe të kapeshin nga parashuta sa binin ata, t'i kapte sigurimi i shtetit. Po s'mendon se me teknologjinë e sigurimit të shtetit të Shqipërisë ishin kaq të aftë, kaq të zotë për të për të kapur desantët që që zbrisnin në në tokën shqiptare me aparatura, pra është një momentin që agjentura punon, ke pas prezent këtu, nuk e mbaj mend tash numrin se e kam parë dhe në arkiv se sa kanë qenë rusë të aspektit. Po, është një numër i shumë shumë i lartë. E jep Mehmet Shehu, nuk e nuk e mbaj mend se duhet të jem e saktë, por unë e kam dokumentit Mehmet Shehu, disa biles, jo një, ku raporton mbi shifrat me emra filan fisteku dhe shërbimet e tyre. Dhe uh, i gjithë operacioni, po? Apo të tërë operacionet, të tëra tentativat janë zbuluar. Kim Philby dhe shokët e vet, apo qoftë burime të tjera agjenturore, se nuk janë vetëm bolshevikët këto, pardon, rusët. Janë një sërë agjenturash që kanë operuar në kuadër të agjenturave brenda perdes së hekurt, të lindjes, Europës lindore, të cilat kanë ndihmuar, kanë ndihmuar dhe kanë kanë bërë që ne të dukemi aq shumë të suksesshëm, faktikisht ishin të suksesshëm, por brenda kuadrit të luftës së ftohtë, përplasjes të themi tamam të ftohtë midis dy blloqeve. Dhe ky desantim nuk është thjesht për Enver Hoxhën, por është një lloj përplasje që kuptohet operacionale midis dy blloqeve. I ke sytë si gazi degës, thoshin atëherë. Mos i bëj sytë si gazi degës. Ky ishte gazi degës. Unë mbaj mend një, kjo më sjell, mbaj mend një rrëfim që më ka bërë në një nga këta të përndjekurit, ku thoshte sa herë në lagje Shihja ose dëgjoja zhurmën, dridheshim. Këtu në Tiranë? Jo. Ku? Jo në Tiranë, në një nga këto, s'e mbaj mend tash, më duket se në, në një nga këto rrethet, kur tregojnë në këto konferencat dhe rrëfimet që kam po, dëgjuar. Sa vinte gazi degës? Domethënë, duke pas parasysh statusin social të tij i deklasuar, po. Sa herë shikonte një gaz, apo sa herë dëgjonte motorin, sepse dhe makinat kanë qenë të rralla. Në karrocë kalonte me kuaj, po këto makinat në atë kohë Dhe me këtë bëheshin arrestimet? Po kryesisht jo vetëm me këtë, po ky ka qenë si ka qenë simboli i Ministrisë së Brendshme dhe Sigurisë. Sigurimit të shtetit. I degës brendshme, i degës brendshme. brendshme. Vinte ky, ky bënte gjëmën, ky arrestonte. Po në perceptim, në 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 përfytyrimin e njerëzve po. Gazi degës. Ka qenë ah. arma e sigurimit, pra një nga armët e sigurimit. Pra arma e dashur. Një ato levat e sigurimit. Po e dashur. Po e dashur, shumë e dashur, se motorike biles. Ah. Të shkretët, unë nuk e di fatet e tyre. Sa ata që të ndjekë, thonë, si mund të ishe, po vini me një makinë tjetër. Jo, si tash janë si këto makinat e policisë që. Atëherë ka qenë shile. Hmm, Tirana. Zonja Papa, Tirana, Tirana, pa ti është blloku. Si u krijua blloku? Po krijohet si blloku. S'është vetëm shpikje shqiptare blloku. Nga u mor modeli? Nga Moska? Po nga Moska patjetër. Çfarë ishte blloku? Kremlini? Po, Kremlini, Kremlini miniaturë Kremlini, këtu, ke në Sofje. Kremlini i Tiranës. Ke Kremlin në Tiranë, ke po. Kremlin në Sofje, ke Kremlin në në Gjermaninë Lindore, në Berlin, patjetër. Madje është shumë interesante se janë kthyer në zona uh, turistike. Në qoftë se në Sofje deri në 63 me Krushovin, këto filluan pak. Të hapen, po? Pra, po Berlini ka rezistuar me thënë drejtën, si pjesë, unë e di që ka rezistuar, harrova tash emrin si quhet, Berlinin lindor dhe blloku. Po është interesante mënyra si u krijua blloku. Unë kam lexuar këto një rrëfim të Enver Hoxhës, po? për kur ditët e para të themi të, po. të hyrjes në nëntor, meqë jemi në nëntor, të hyrjes së qeverisë përkohshme në Tiranë, kanë banuar tek Hotel Dajti, te suitat e Hotel Dajtit. Derisa pastaj piketuan shtëpinë ku ai e vjetër të Enver Hoxhës, po? ku ishte. Italian. Të inxhinierit, po, dhe uh, Belotin duket sikur e ka pas po? emrin, mos gaboj. Dhe pastaj bëri shtesën. Pastaj bëri shtesën sepse u zgjeru familja e tjerë. Por uh, interesante thoshte aty i shihja sixhadet e biles në një mbledhje, në një kështu takim që i erdhën këta të byrosë politike Enverit në shtëpi, shkelën në një uh, sixhade të vjetër shumë të bukur, shkelën i tha Enveri se kjo është sixhade e Shefqet Vërlacit. Ah, te shtëpia vet? Po. Domethënë sixhade, qilimi i shtëpisë po, po, kryesor, i Shefqet ishte Shefqet Vërlacit. Kolaboracionistën, po, më të pasur të Shqipërisë. Shkeleni, se është Ka janë arkive dokumentat, unë i kam. Ah, sa interesante kjo. E pra, kështu kështu është bërë blloku. Pastaj filluan. Po Shefqet ishte kolaboracionist? Po ishte, pse jo? Ishte. Se kam frikë ta them patjetër që ishte, ishte kryeministri i Shqipërisë fashiste i pushtimit fashist, kolaboracionist ishte. Tani na thuaj diçka tjetër për bllokun. Ë, në fakt është edhe një element tjetër, se edhe blloku kishim dhe një bllok në rast lufte në Çorovodë, besoj e di këtë fakt. Pjesa e bunkerëve. Jo, edhe blloku, ku do ku do rrinte Enver, ku do po, rrinte po, Enver po, Hoxha. Po, po, patjetër, e di, po në Dajt atje, po ka kudo, po. në gjithë Shqipëria. Po jo, aty ishte blloku, po i vogël. Në në Çorovodë. Tani këtu, si funksionon blloku për ata që nuk e dinë se unë e di. Po një zonë, do të thënë blloku është aty ku tash të rinjtë kanë qejf të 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 argëtohen. Në atë kohë ishte ndaluar të futeshin. Dhe aty ku çojmë sot turistat, që i tregojmë shtëpinë e Enver po, Hoxhës, të cilën shqiptarët ende sot e kësaj dite duhet marrin leje ose duhet të ketë ndonjë event për kryesisht për të huajt, ambasadorët apo në shfaqje Okej, po t'ia shpjegojmë atyre që na ndjekin. Zonja Papa, do të thonë, këtu nuk lejohet të kaloje. Nuk lejohet. Unë e mbaj mend mirë. Ti e mban mend, aty ishte ushtar me armë. Ka qenë ushtar një zonë postobllok, tamam postobloku ku është ai memoriali i hapur që e kanë lënë. Po, ja mu aty te E kanë lënë mëshirë të fatit. Aty kishte ushtar. Aty kishte ushtar dhe gjithë përreth, të gjithë zona. Ishte rrethuar me ushtar. Po, e gjithë zona. Dhe aty jetonte gjithë udhëheqja komuniste. Aty jetonin kryesisht anëtarë të byrosë politike ose sekretarë të komitetit kryesor të komitetit qendror në dijeninë time. Jo, nuk ishin gjithë, se kishte rezidenca për shembull ku është Artixhanoja sot ose po? te rrugica po. Salës, po. Kishte domethënë gjithë vilat më të mira të Tiranës. I morën ata. I hoqën pronarët, i shpronësuan dhe, dhe, dhe akomoduan njerëz të qeverisë. Po, këtu për, kush ishte Enver Hoxha, Mehmet Shehu? Po Ramiz Alia, Hysni Kapo, të gjithë nuk Kadri, jo, Kadri Hazbiu nuk ishte këtu. Nuk e di Kadri Hazbiun, nuk e di as Beqir Ballukun, as Kadri Hazbiun, ndoshta kanë qenë jashtë, por këta kanë qenë ministra. Nuk e di. Por po. këto i di kryesorët, madje shtëpia Mehmet Shehu. Koçi Xoxe kishin ngjit me Enver Hoxhën dhe ai e po, pa sepse pastaj u zëvendësu. Por Mehmet Shehu është akoma rezidenca qeveritare që përdoret për këto takimet. Atje ku ndodhi, ku ndodhi ngjarja e famshme. Dhe po ngjarja e famshme. Po Mehmetin e vranë apo vrau veten? Apo i vranë veten? Apo i vranë veten, thotë, ka thënë i biri, ka thënë i biri, më duket se Bashkimi. Bashkimi. Ndërsa unë zonja Papa te profesoreshë Papa te libri im 100 vrasjet e kam vrasje dhe nuk kam dyshime, unë kam bindje. Vërtet? Po. Po ajo letra e Mehmetit? Ajo është si ajo është kështu, hetimet vazhdojnë, sepse ka një fakt shumë thjesht se po duket sikur po jo, po po merrni ju tani në intervistë. Aty ku ka dy dy ekspertiza, një i mjekut. balistikës po. dhe një i mjekut. Po. Unë kam intervistuar të dy persona. Po. Dhe mjekun, jam i vetmi, Fatos po. Ariton, po. mjeku. Tani, përveç se Fatos Aritos iu ndalua që të bënte autopsinë, po. ai ka bërë autopsinë të Enver Hoxhës, po. të Fiqretit, i ka bërë ai. Po, po, Këtu i ndalu, këtu s'janë ndalua. vrarë, s'janë vrarë ose s'janë vetë vrarë, ose Enveri vdiq natyrale dhe Fiqreti natyrale Po nga ka bërë dhe mizeria. të tjerëve, të na të, të Okej, një na personazh. okej. Tani, ë këtë të balistikës e ka bërë Esther Miftari. Po. Ai thotë me dorën e majtë. Ky shkon me dorën e djathtë. E kam vënë përpara unë atij. Dhe? Dhe ai tha do të jetë gabim shtypi. Tani pyetja ime është, këtu mund të pyes unë ty. A ekzistonte që pikërisht në këqyrjen e kufomës dhe të vendit të ngjarjes mund të kishte një gabim shtypi? Po me më këto, po a çfarë rëndësie ka, ka rëndësi të madhe, e, u vra, e vran apo Mirë, për një historian nuk ka rëndësi, për mua Jo, ka. sepse nuk është i vetmi që është vetëvrarë në Shqipëri, dhe jo vetëm në Nako Shqipëri, Spiro. në të gjithë, po më të, të gjithë pjesën dhe Nako Spiro. Omer Nishani. Omer Nishani. Po nuk Që është s'njihet fare, tha Po, vdekje po, këto natyrale. janë raste që domethënë Stephen Kotkin, që është biografi, është i jashtëzakonshëm, është biografi i Stalinit, po boton vëllimin e tretë të jetës së Stalinit, pjesa e, e fundit deri vdekjes. Po? Jep në sa e sa raste. të eksponentëve të lartë të Partisë Komuniste Bolshevike, të Partisë Bolshevike Ruse, Bashkimit Sovjetik, që kanë vrarë veten. Domethënë, momentin që kanë devijuar nga linja e partisë të themi, dhe ajo bindja për partinë, për vijën e drejtë, ndoshta edhe zhgënjimi ndaj liderit, ndaj udhëheqësit, futet këtu pastaj edhe pjesa e kultit të udhëheqësit, i ka çuar o drejt vetëvrasjes ose i kanë vrarë dhe i kanë i kanë paraqitur si vetëvrasje. Dhe pyetja është, a ka ndonjë rëndësi? E vranë në momentin që ai ishte një enverist, ai ishte një komunist, ishte bolshevik, domethënë në atë bindjen e vet për të sistemit, ka ndërtuar sistemin dhe ka mbajtur sistemin. Foto tjetër. Ah. Radha vajgurëve. Si mund të lija unë të thërrisja Enriketa Papën e mos i vija një radhe, radha e vajgurit? Kam mbajtur unë radhë të tillë. Po. Ke mbajtur, ë? Po, Sa vjeç ishe? Po ja, se ka që, ka qenë, që nga 10 vjeç që kur më filloja të ndërgjegjësohesha që isha e aftë, t'i tregoja prindërve që i ndihmoja, po patjetër, qoftë. Ke qenë radhë vajguri. Kam qenë radhë vajguri. E sa ta ishe kur vajte që të kujtohet? Jo, jo, mendoj, mendoj Po shumë ja kështu bidon sa të se nuk e di kuptoj këtu dhe radha është atje, po Do nga atje fillon? Po ndoshta edhe çik më këtej. Po jo, patjetër që vazhdon, po bidon, gjithë po, pra, po, bidon, bidon. Ai bidoni i metalt, kështu i aluminit, i Shiko, shikoj një çik ça ça vëre, asnjë nuk i ngjan tjetrit. Po, sepse çantë, ose kishin vënë ndonjë, edhe kur ishin të ngjashëm, kishin vënë ndonjë emblema, ndonjë shenja, ndonjë të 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 Jo, për shembull, asnjë si s'është ngjashëm. Si është kjo, kjo është njësoj si kariget në mort. Unë ua them studentëve të mi se bëj lëndën historia dhe memoria dhe kujtesa, po. Domethënë vizuale qoftë, uh, kur kur kishte raste fatkeqësish në shkallë të po. pallatit. Dhe merrshin tashi, vinin komshinjtë uh, filxhanët e kafes dhe këto uh, kariget. Karriget. Unë mbaj mend kariget. Vinin dhe mbrapa ishte emri i tim ati, quhej Kristofor, ë dhe mbrapa ishte emri i babit, sepse kishte aq shumë karrige të njëjta, dhe kjo lloj njëjtësimi, parafabrikimi. Unifikimi. Thot, a, thot Max Velo, para, parafabrikimi i jetës, domethënë si ato pallatet parafabrikate, ti i kishe kudo dhe në shtëpi njësoj mobiljet, orenditë. Dhe i kishe shënuar emrin ju. Po po, po edhe ne, edhe ne. Po, kështu. Dhe këtu bidonët e kishin nga një flas veçanti për të kuptuar se bidoni i Enriketës apo një shë, një etiketë. Po. Radha ishte simbolika e nivelit të.